Sot ne u paraqitëm këtu për të dhënë ndihmë mjekësore, por nuk pranojnë, nuk na lënë brenda, nuk duan të marrin shërbim shëndetësor. Ka të sinjë? Ka. Po, ka. Por nuk na futën fare brenda. Si e justifikojnë? Nuk duam shërbim shëndetësor, duam kërkesat tona të na plotësohen. Atë si e sot situata e çfarë bëhet për të marrë pagën? Pa pagat nuk venë mashtrime, gënjeshtra, asë një gjë. Edhe ku vjen punë edhe kënë hedhim sot, po të hedhim nesër. Unë jam një punojnës i uzinës Balshit, që është në vitit 89, i kam punu në këtë, dhe përbëjmë 27 muaj pa ma rrogat. Për punë asë i punoj këtë depo e ujtë, më në vrator, lartë, që se le do depo në ujtë vetëm, jam kam qenë në punë i pashkëputur. Atë si është gjithë sensora juaj, sepse shikojmë që jeni keq. Unë në intencionin kam 16-19. Jeni doktorë në spital? Jo, nuk e pranoj. Kemë refuzuar atë. Nuk e pranoj. Pse? Së pranojmë, do të zgjidhje o as do mas gjaj nga shteti, nga kushtet. Atë unë kam qenë edhe dje në spitalin e Ballshit. Kam qenë në gjendje shumë të keqe dhe vazhdoj të jem prapë në gjendje të keqe, po ne kemi vendosur me këta shoktan do t'i vemi deri në fund, deri në vdekje nuk ka të rreqje sa shtetit marri masat të na japi bukën tonë. Ju thamë për dje? Na thamë për dje, janë vetëm mashtrime, nuk ka asë dhe një loj reagimi dhe janë bërë të tërë mashtrusa, kjo është një loj dhe ne po deri jemi këtu, po vdesim këtu. Që të loj? Është loj e shtetit, shtetit kompani, ata bëjnë lojra me ne, po na masin të permanentin, po na lënë të vdesim këtu brenda. Dhe kemi ndonjë takim sot, çfarë thënë sot? Nuk na kanë thënë prapë për të hedhur pagat sot, po janë prapë gënjeshtra. Nuk kemi besim. Derisa të shikojmë lekë në dorë, nuk kemi besim. Asnjë muaj s'u sjell në bankë. Asnjë një lloj gjë deri tash në këtë moment që flasim. Na kanë gënjur. Janë vetëm gënjeshtra e mashtrime. Pa më këtë të pagat. Një ka arë mesajë në bankë. Në momente që flasim, ka filluar kalimi i pagave, i të treja pagave të prapambetur, i cili ishte vën kusht i pa negociushëm nga ana jonë. Pjesërish ka është bërë kalimi i pagave, se dhe në momente që flasim, unë nuk e kam marë mesajin e duhet në telefon. Me i atë shpresojmë të kalojmë këto paga. Pika dytë është që kemi kërkuar është ulja e palëve në bisedime. Do thotë vazhdimësia e punës në rafinerinë tonë, për fatin e rafinerisë. Atëre për momentin është ardhur konfirmimi nga banka që janë hedhur tre pagat. Kjo është njëra pikë që neve kishim në kërkesat tona. Pika dytë është vazhdimësia e kombinatit, greva ende vazhdoi. Pra, jeni të dashur me pagat që ardhin. Është një kërkesë që është plotësuar. Tani pika tjetër është vazhdimësia e kombinatit, kërkesa e dytë. Sot mund të thonë që do zhvillohet një takim me fajsues. Mund të jetë takim fiktiv, se ne s'kemë marrë konfirmim. Mund të jetë takim fiktiv. Да, да, да.
Thank you.